sot kanë kaluar 10 ditë. Kanë kaluar 10 ditë. Nëse me truke dhe afate dhe kalendar caktuar nga Edi Rama, sipas interesave të Edi Ramës, ne patjetër jemi përjashtuar në një seancë ku kanë kaluar 10 ditë nga përjashtimi. Dhe nuk mund e kemi të ndarë mendjen Daniela, e kemi të ndarë mendjen, kemi respektuar afatin 10 ditor, ka skaduar afati, jemi sot për të hyrë në kuvend. Por problemi juaj nuk duhet të jetë deputetët që janë të përjashtuar dhe nuk po lihen të futen. Nuk po lihen deputetët që janë të papërjashtuar të futen në seancë plenare. Besoj e pat këtë apo jo? Ky do duhet të jetë shqetësimi juaj. Pse deputetët e papërjashtuar nuk lejohen të futen normalisht në seancë? Sigurisht që me ne të tjerët mund sqarohen edhe të llogarisin afatet, po deputetët që janë të papërjashtuar duhen lejuar të futen në seancë plenare. Kjo nuk po ndodh. Futen vetëm deputetët e Partisë Socialiste. Pra është një parlament, një partiak ku lejohet vetëm ata që kanë tester të Partisë Socialiste dhe mbështesin Edi Ramën të futen në seancë plenare. Do të qëndroni jashtë derës apo do tentoni si të dera kryesore për të hyrë, zoti Bardhe? Ne do tentojmë sigurisht të hyjmë në respekt të mandatit që na kanë dhënë qytetarët e Republikës Shqipërisë. E kam thënë edhe më parë publikisht, mandatet nuk i kemi të fituar nga Edi Rama. I kemi fituar për ballë Edi Ramës dhe bandave kriminale që mbështesin Edi Ramën. I kemi mandate sakrifice, janë votat popullit opozitar, 730.000 opozitar që kanë besuar votën e tyre opozitës, dhe ne jemi këtu për t'i përfaqësuar në ushtrim të këtij mandati që na ka dhënë qytetarët. Kur na japi mandatin siç ka dhënë pjesës vet Edi Rama, mund sillemi siç sillen kolegët e Partisë Socialiste, që janë kthyer në manikin që vetëm ngren kartonin. As ka mendim, as kanë ide, as kanë zë për të përcjellë qytetarëve në këtë sallë, vetëm ngrenë dhe ulin kartonin. Zoti Bardhi, plani juaj është që mos lejoni as zhvillimin e seancës sot, pra futjen e kolegëve socialistë, pasi keni bllokuar të dyja ditët e hyrjes. Plani jon është të shfaqim në sytë e opinionit publik regjimin e Edi Ramës. Çdo regjim ka nevojë për punonjës sigurie. Edhe Edi Rama që të ushtroi funksionin e tij të kryeministit ka nevojë të luhet me gardist. Janë, shikojnë si është rrethuar salla e parlamentit. Ka më shumë forca sigurie se sa punonjës civil të administratës kuvendit. Ka më shumë forca sigurie sa deputet të kuvendit të Shqipërisë. Më thoni çka dallimi ka një regjim diktatorial nga ky regjim për cilin ne po flasim. Deputet që rrethohen nga forca të sigurisë. Një parlament që ka nevojë për gardist, deputetët të koka, që të funksionojnë dhe të votojnë. A është ky një vend antar i NATO-s apo vend kandidat për Bashkimin Evropian? Gardisë që nuk lejojnë deputetët të futen në sallë. Nuk ka ndodhur kur. Faleminderit.